jam uran Kostreci, kam lindur rastësisht në Sarandë, sepse babai im në kohën e Zogut që atje doganier, por jam nga Prameti, me origjinë babai. Kam lindur në vitin 1938. Burg kemi bërë në kohën e komunizmit dhe i matë edhe unë, 20 unë e 10 ai 30. Në ndryshe nga të shumë të tjerë e quaj që populli shqiptar ka vojtur nga pja i saneve, edhe pse nuk qenë bërnda mureve të burgut. Kostreci, mirë se vini në emisionin autor. A mendoni se u plotësuan nëndrat e ishte të dënuarve të komunizmit në ditët tona? Para zotë janë doni, ju falenderoj që më ftuat. Ne vetë burgosit politikë që ishim autentikë edhe antikomunistë që ishë herët, u hy dhe unë, ne donëm që Shqipëria të mos ishe në asë mënyrë lidhje me armitë shekullorë për fatë që i tanët. Si me Rusinë, me Slavët, po të ishim me Perëndimin, edhe me NATO-n, jo me Varshavën. Pra në kjo pikpamje, gjithsa doli fjala jonë që ishte e drejtë, që ne nuk duhet ishim ata, po duhet lidhshim andej nga e ishim, edhe traditën, po edhe aspiratën, pra me Perëndimin, unë them që kjo u realizua dhe kjo është një gjë e madhe për neve. A mund të kthehemi pak në rrënjët e familjes tuaj? Një familje në pikpamje ekonomike e mesme, pa qëra se e rangu të, më thënë, pithemi ajo që quaj fisikri në Shqipërinë tonë. A i se unë fisnik që quaj atë njëri cili ka sjellje të mirë, dhe ka shpirë të mirë, dhe ka predispozitë të mirë. Baba im është nga Prometi, nga Danglia, nga Kostreci, fshati origjina, nga kam Bjemrin, nënë kam nga Kolonja, nga Qalzezi. Si familje, edhe Gjyshi, ka qenë shumë i lidhur me Abdyl Frashërin, në kohën e lidhjes Prezrenit dhe kanë ndikuar, kanë ndihmuar shumë për të gjetë delegat për në Prezren në pjesën e jugut të Shqipërisë. Babai nuk ka qenë aq shumë i shkolluar, se s'ka pasur mundësi të parte mi ikë në Kostreci, se ajo zonë në 13-ën ishte okupuar në Grekët, 14-ën, edhe ata u rrezikuan që të thershin. Por fatmirësisht i ndihmoi një kristian, mik i shtëpisë, i Nxori, vanë në Stambol. Edhe babai u kthyer në Stambollin mbasi la atje të vdekur fatkeqësisht, më thënë në erë moshën, gjyshin tim edhe gjyshin time. Babai gjatë luftës botërore ishte me ballin, ishte në një qetë për një 30-40 vjetësh. Për fat kryetarin e qetës, një njeri shumë i nderuar, mjeku i babait, Xenofon Gjorri në Labove Kryqit, ai vdiq në zemrën 43-shin, edhe qeta u shpërnda. Edhe babai pas e u mua me grumbullimin e shtypit ballit, ku e binin aty, jo se ishte veta i që shkruante traktet e ballit, po vinin djemt e ballit i menin. E kjo ishte për ka shumë ajo aktiviteti i babait tim në atë kohë. Pastaj më 26-shën, mas i erë komunistët, baba në arrestu. Me 26 veta të tjerë, nuk një ishin bile mirë me njëri tjetrin ata pjestarët, e dënuan me 101. Edhe pastaj filloi një kalvari madh për familjen tonë, për neve që mbetëm jashtë, se babai po që ishte në Burrel. Edhe nëna e Gjorë mbjes pastë me mua që ishte 8 vjeç në të kohë, dhe vëllan 4 vjeç, kemi hequr pikë në zezë. Sa mund të them që par gabura s'pak që ato vuajtjet e feminisë time, kur i kujtoj, janë më të rënda edhe se sa ato që hoqa më vonë në burgun tim për 20 vjeç. Në një regjim i cili ishte shumë represiv me pjesën sociale që ju përfaqësonit, ju arritët të shkolloheni. A mund të regoni diçka për mundësinë që u dhanë? Unë në 7 vjeçare në mbarova në Korçë. Në atë kohë nuk ishte 9 vjeçare, 8 vjeçare, që e 7 vjeçare. Edhe mamaja shkretari më merë për dore, edhe vemë në gjimnazi Raqi Qirenxhi, unë muar vesh aty me një kushërir tonë që të më mbante mua, edhe di që më thanë, nuk më të regjistrojmë se je i birë i reakcionarit. Pra nuk më lanë të hyja se shkollë të mesme. Kjo u bë shkak, që mamaja Gjorë, me gjithë se nuk ishte në i shkollë arsim vetë, ja din të vlerën, nuk deshte vlerë mua pa gjë, kemi arë në Elbasan, për dërman. Në Tiranë në fillim, për në përzurën më gjithë mua e këtheja, vanë në Elbasan, si argjintë. Aty, për fatë të mirë, lufta e klasëve të edhe pse që e përgjithshme, duhet të thërstuar dhe me këtë rast dhe të falenderoj drejtore shkollës normale të Elbasanit, Vasil Kamamin e ndjerë, i cili më pranoj edhe unë mbarova shkollën normale të Elbasanit.
pa ma përmendur njëri që i biri babait. Më ka bërë përshtypje në një moment nga ju që keni qenë shumë i hapur në përfaqësimin tuaj përballë forcave politike dhe sidomos Partisë Demokratike që gjithmonë në programin e saj ju ka përfshirë, të themi në ombrellën e vet. Juve përpos meritave të këtij formacioni keni qenë shumë direkt kur i keni kujtuar që komuniteti juaj i të përndjekurve meritonte më shumë dhe ju duhet ishit të integruar. Do ta quaja një mungesë të Partisë Demokratike, një mungesë që i kostoi edhe asaj vetë si fuqi politike. Partia Demokratike po të kishte pasur vizionin edhe vullnetin që ta bënte klasën e ishtë burgosëve politike të përndjekurve politike të Shqipërisë, shtyllën vertebrale të saj, do të ishte më fuqishme sot. Edhe i qëndrysaj. Sepse unë do thoshta që ta mam shtylle vertebrale, ajo pjesa më thënë e kastës tonë, edhe u bë pjesërisht disa elementi ishë, po tu nuk flasim për personin tim, tu flasim për kastën tonë. Zoti Kostreti, një pjesë të përndjekurve të cilët realisht kanë vuajtur, janë shumë të tërhequr, ndërkohë që është një pjesë tjetër e cila bërtet shumë me pjesën e të themi persekutimit. A ka një lloj përçarje edhe në mes jush? Në burg. Neve të gjithë buani miqsoj. Edhe ata komunistët nuk bënin dallime për të na munduar e persekutuar e për na marrë për këmb, se burgu që burg, po ishte biruca atje, ishte dënime të dyta si më dhanë mua. Po si është puna atje? Puna është se vetë në përbërjen e tyre të burgosurit politik të Shqipërisë, nuk kanë qenë të gjithë të një kategorie. Disa ishin, si që përmenda një fjallë për e përsërisë, autentik antikomunistë, që në origjinë e tyre në familja, edhe ata vetë si formim që në voglia, ku jam dhe unë, po ishin të tjerë. Disa ishin aty në burkë, nga ata që ranë në mënyrë aksidentale. Në më thënë, në që faqin një pak mesi të momentit, nuk ka këshu, nuk ka shku, sa asgjës që ishe e djetë, s'ka patate ose s'ka domate në dyqanet dhe u moru, i huaj të agitacion u futë përne. Por ta nuk ishin të formuar, nuk ishin të vetëdishim se që regjim që a ju edhe kush për në band të brënda, e si të tillë këta naturisht edhe qëndresën e qishin më të dobët. Nuk them se u thyën të gjurë radiori, po e qishin ishin më të më vulnerabel. Kurse neve, u rrejtja e madhe që kishim, për komunizmin, e duke që të vetë dishim në gjduar ishim, ne ishim, s'po të them se vuani më pak në arkojpramja fizike, po vuani më pak shpirtërisht e qonim që aty që e vëndyhën. Edhe shumë me pak të që mundësia që neve t'ja shistim shpirtin shejtanit. Se t'a lindë e uretja. Gjithmonë thuhet, sidomos në letërsi, të cilën ju e lëvroni dhe me qëfar kam parë jeni jo thjesht miqësor, por jeni një lëvrues i letërsisë, i disa gjinive. Vuajtja gjithmonë të jep një lloj energjie, të jep një lloj shtyse për letërsinë. Kur e ndjet në veten tuaj që kishit një lloj talenti për të shkruar? Unë kam pas vetë vërtet dëshirë edhe prirje, duket që kam pasur, se edhe kam shkruar. Gazetat e murit për shkak të shkollave ato letrare, ato unë i bëj në shkollën e mesme në Elbasan. Por edhe jashtë shkollës që e bërë disa gjera, por i që dërguar atje ku duhet dërguar, që mund të botoheshin se i vogli, se ishim të ri, ka dhe i kjeftë matë të shohë të botuar një gjerë kur nuk ka botuar asin herë. Kjo dëshirë ka që madhe sot të unë edhe nuk eshte, sepse fundi, jo sepse nuk ka nevoj autori gjithë jetën që të këtë qefë që të botoj, po atëri që shumë e flaktë, shumë e zjatë të shira, por së më botuan asin herë. Në vjen edhe një redakcije gazetës Zërenisjoj, po, edhe ishte një fletë të trarë një ndu javë, që se ju i një ripa mund të mbani mëndë, mund të arqinë dhe gjuar, një fletë letrare që të rinë të shqiptarë botonin, aty ata i që shqin prirje. E në vjen neve një vajzë që ishte shumë inteligente, e formuar edhe mjaft e pashme, ne ishim të vegjë, ishim e 16-10, ta ishim 17, kam qenë në vitë dytë normale në atëko, vjen një vajzë në ajo redaksi me emin Eglantina Bani, kjo erdi të shohë grupin në të rrethin letrarë të shkollës. Edhe pa ato ishim një 12 vetëneve, ajo zgjodhi dy shkrime të dyjat mjetë,
Edhe më tha Uran, thë, ajo, zhite që fare për orientimin politike. To të botojnë, thanë, mos, mas dy javë, mas tri javë. U, urzova shumë. Për dy javë, për tri javë, ikua e shkëta, ka tha fjallën e vetë. Mas një dy muaj tani si e ka i riuën dhe pata një shëta që mos e ka arruar, mos e ka humbër dhe pagua një bilet me tren, shkova në Tiranë. Ajo më pa dira që hapur doli dhe më tha të fjallë. Uran tha, ato fjallë që kam thënë tha për shkrimet tuaja tha që janë të mira dhe duheshin botuar tha në Elbasan, ato thënë dhe sot, po botimi tyre që nuk janë dorë ndime. Pra kuptova që ishte tjetë gjë. Pra mua s'më kalën dhe botojë në atë kohë. Edhe në stres pas e kam vajtur me Centrën Miqësira për të parë. I përqenin në Luan Qavzezi, më kujtohet. Bile edhe në Seliqi, pra ishte jetur për të parë një gjë të botuar. Asë një herë s'po botuar. A ishte arsyeja e një shkrimi që ju parë në atë kohë, ose një krimi tuaj që ju bët dënimin e parë? A, po, tamam, unë nuk u dënova për atë, se unë nisa të ratisim, po shkak pritje nuk bëja jo. Unë kam qenë arsimtar. Edhe babaj në atë kohë që liruar, në fakt, unë barova shkollë më 57-ën, a ju qëmë 56-ën që liruar. Në shkollë normal Elbasanit, tur kam të them, se kam për detyrim, ka qenë në shkollat për mësus me mira në Shqipëri. Unë tani, përveç atyre shkrimeve që Demetr Orvatëshe, duke vajtur atje dhe atje për të botuar, po së botuan, unë bënjë edhe në shkrim të ndaluar. Edhe më kujtohet që bërë një poezi kundër Enver Hoxhës. Shumë të rrezikshme për atë kohë, po të kapej. Edhe tamam me qëllim që të merreshe me atë ose me ndonjë gjë tjetër, unë nuk shkoj në Elbasan ku ishte gjallë babaj, i gjallë nëna, ishte dhe vllaj, edhe hallo bile. Nuk shkoj se e para një nuk kishte edhe para, pak ishim po donte para makina. Ishim në Vobet, rruga ime që edhe mamas që punonte punë krau, por rinj atje se të diel shkonin në arsimtar të gjithë në qytet, që ishim 72 aty në vend, që shkollë e madhe, i meshe me të, ishe i qetë. Mirë po për Bela një ditë, vjen një magazinjeri e t'i fshati, që a ju kje spion, me dini. Po që ishte mua bet me një arshtin ta në ata që nuk qenë atë ditë aty. E ishë bërë si shpisa, nuk qenë që i bani. Unë, sa erdhja i me që të shëndore, futa një libër shpetë atë poezin, dhe më thiri kur nga pengjeria dolla jashtë, ku ktheva mbas 2 minuta se ajo nuk qi aty. I vetmi njëri që ishte aty që ai, edhe un, pra ai e mori. Edhe un e pash që ishte i arrestuar, po të vinte atje ku nuk duhet vinte ajo. Edhe jam nisur do t'i andoni 4 minutë pa ne plan shumë detajuar. Kam vajtur në Poradecë, në orën 9 të natës janë futur në liqen, por më zun. Ju e thatë me të drejtë që shkolla normale Elbasanit ka qenë shkolla me militare përse i përket përgatitjes së mësuesisë në Shqipëri. Edhe për kulturën e përgjithshme. Edhe për kulturën e përgjithshme. Po. A mund ta shpjegoni këtë paradoks? Kishte komunizmi edhe një fytyrë humane sipas jush? Jo, unë nuk do thosh ashtu, kjo varet nga personat, nga popullata Elbasanit, sepse kjo gjë, ky fenomen u pa edhe në Kavaj. U pa edhe në Shijak, me ato që kam dëgjuar. Trajtimi në Korçë për ne, familjen e Kostreci, pasi babai hyri në burg, ka qenë i tmerrshëm. Në Elbasan unë pash një tjetër lloj atmosfere. Pash njerëz tjerë. Nuk është se kishte dy fytyra komunizmi, po njerëzit e Elbasanit autokton, për natyrë janë më njerëzor. Edhe ata që ishin në vende drejtuese, naturisht ishin të tillë. Aty unë vura re që kishte ndryshim të madh në Korçë. Në Korçë kishte një luftë klasa shumë të fortë. Dënimin e parë keni bërë në burgun e Burelit. Po aty u bë gjitha. Ktheheshit në burgun ku kishte vuajtur dhe babai. Babai, po. Është vërtet ajo që thuhet për burgun e Burelit që përmendet ajo fraza e famshme e komedisë hynore. Po për zotin e vërtetë. Tu ku hyn nuk del. Zoti Andoni këtë po ta konfirmoj unë që e kam parë me sytë e mia aty për sa hyra që ma baj Makistan. Që aty kur hynë në obore maf, edhe unë sa hyra me ato që babaj që të thënë, hodha sytë në krau i djaftë i oborit, obori maf. Aty kishtë qenë shkruar më qartë më parë, po tani gjoja me gjithjeri që më bërë, po konturët e gërmave të daloheshin, burgu i Burelit vendi i qfarosis të armiqve të popullit. A qikë? Juve jeni një moshë që mund të bërë një sinteza përsej përket regjimit. Pse zuri komunizmi rënjë në Shqipëri? Në ato që të neve kemi parë në komunizmi se e përjetuam,
sidomos Brezim, në ata paramejet, ju e njëri, zë vend në ato popoj që ka një nivel kulturor më të ullët. Pra që janë jo të arsimuar mirë. Edhe kjo po të shosh zurje vend në Kinë, në muzhitë të Rusisë, në të ato stepat, dhe kishtë aristokraci, kishtë një klasë naturisht, po popullata në masën të në Rusi, dhjetës, atje filloj revolucioni, e dini ju, atje zuri vend, atje mbiu kjo farë. Po dhe në Shqipërin tonë, këtu u importua në slavët të komunizmi, zoti i benim. Edhe kjo e bënd edhe më të rëndë dhe pandaj që edhe mjegë regjimi komunisë Shqipëri. A di që me thënë që dy udhëhecit e luftës që i quet nacional shqiptare, që unë i quet nacional shkatrimtare, ishin dy serbë, dy anti-shqiptarë, Dushta Morgosha, Benadin Popovici dhe një tjetër. Pra këta tani do drejtonin luftën për liruar Shqipërinë e do bënin mirë për vendin tonë. Këta ishin armiq. Lufta antifashiste shqiptare, krahas atij dimensionit të luftës civile, në një farë mënyrë e ka bërë krenare Shqipërinë, ku është përpjekja e partizanëve. Si e keni parë dhe si e vlerëson në këtë moment luftën antifashiste shqiptarëve, kontributin e shqiptarëve? Kam detyrim moral, me që se tërë jetën time nuk kam folu një fjalë për një tjetër, andaj dhe kam vujtu shumë, edhe vujtu akoma e sot. Unë jam i detyruar të themi ja, që pati idealistë në Shqipëri në dy krahat, që unë rritë me drejtë për të përzënë italianët, që ishin dhe okupatorët më të rrezikshëm, se Gjermani që e kalimtar dhe mas 23-i që ndryshe puna. Po Italia ishte me synimet të larta, edhe po mos ishte rënd perandoria italiane, pra mo, po mos ishte kapituluar ajo dhe po mos mbaron të lufta botërore në favor të aliatëve kundër Boshtit, Italia kishte synime për të mbajtë koloni për jetë Shqipërinë. Pra ishin okupatorë të mirëfillt. Edhe kështu që aty pati një zjarr të madh në rininë shqiptare, rini më shumë, që u hodh. Mirë, por kjo pastaj u muar drejtimin në ata gjithë përmenda unë, Enver Hoxha me miqtë e tij jugoslavë, edhe u kanalizua në luftë civile. Në pjesa tjetër nacionaliste, ku ishte Jusin Lipenica, në Balli, ku ishte Savet Budka, Ala Rupi, këta me qetat të tyre ta luftuan, a i sa mundur. Po ama lufta pastaj në partizanët u bë gjoja sikur që e me madhe në shqe, që janë të rëzitëshme komunistët. Kur ja hodhe englezëve, pas e mërëmet. Por nuk ja hodhe të mamë englezëve, sepse duhet të në kjo që të jemi të saktë. Englezët, komanda engleze, aleate, në bari, ishin shumë të majtë. Edhe ata kishin prirje për të ndimuar më shumë të majtët. Është një element që unë duhet të ndaj me ju. Sigurisht. Në kujtimet e shumë njerëzve të cilët kanë vuajtur në burgjet komuniste, përmendet dhe qëndrimi jashtëzakonisht dinjitos i disa komunistëve. Mua më ka bërë çudi, për shembull, qëndrimi i zotit Zef Mala, ndoshta ju mund të keni edhe kujtime reale, nga rrithte kjo lloj qëndrese dhe ky lloj dinjiteti i këtyre njerëzve që ishin dënuar nga njerëzit e ideologjisë së tyre. Ai me të vërtetë ishte një njeri që e kuptoi. E kuptoi mirë. Po me vonesi i varfrit se ai ishte ata që hodhi farën i pari. Se ishte mi përgatitur, ishte komunisti lashtë. Po pastaj e psoi, si që psuan shumë idealistë, unë e quaj idealistë. Duhet të themi që ka qenë edhe Bedis Pajuk. Ai ka krime në shpinë të tia, ka përgjegjësi për disa gjëra që ka bërë, edhe atë që ka bërë intrigën për në Lërhot për atë Lepenicën. Por pavarësisht tyre prim moment po themi në lidhje me qëndrimin e tij në Burg, në Buret. Ka qenë dinjitos. Gjë që s'mund ta them për çat tjerë që u bën edhe telegram me Verhorës për ditë lindje dhe për ngushëllime për temën kur i diq. U bën çështë lapanjoz në pjesë. Po të pak tin ata. Edhe kjo vjen sepse të pak të ishin edhe inteligjent në ata, se inteligjent e kupton, nëse është idealist e kupton që kjo punë të jetë. Vazhdimisht ju luani me një lloj kontrapunkti. Dhe kjo ka të bëjë me atë pjesën të themi humoristike dhe pjesën të këndshme që ju gjeni dhe në burg. Dhe një nga kjo është mirënjohja që ju keni për njerëzit që ju ndihmuan për të themi studimet tuaja. Është vërtet. Dhe ju keni qenë shumë mirënjohës për të ndjerin Çoba. Është vërtet. Për të ndjerin Tasi. Etema Gjendemi në Koqo Tasi. Etema Gjendemi, shumë personalitete.
si ishte komuniteti këtyre njerëzve të nderuar që kishin kontribuar shumë në kulturën shqiptare dhe politikën shqiptare të para luftës dhe tani gjendeshin në burg. Përveç nderimit që kanë për ta, veneracionit të madh që kanë për ta, dhe kujtoj sa e vjen rasti, ata ishin njerëz shqiptar të mirë, njerë, ishin dinjitoz, ishin të arsimuar, ishin të mençur, ishin të devotshëm për ndihmuar të rinjtë, kur ishin që i zellshëm, edhe unë ishe një nga ata. Edhe unë ata kam marr mjaft. Anil Çoba më ka mësuar italishtën, më komentoi Dantën, Alighierin në original. Koqa tasi më dha mësime filozofie. Ata njerëz pa asnjë interes, edhe me lodhje se si ishte kohën në Burrel, neve 2 orë kishim ndaljen në obor. 1 orë në mëngjes, 1 orë mbazite. Koqa tasi që ne dhom tjetër rinte 1 orë me mua, 80 vjeç. Pra të tillë njerëz të devotshëm unë nuk po e shoh zoti i andoni as sot në Shqipëri. Për kulturën, për devocionin, për adetarinë, për mençurinë e pravështimin. Çfarë debate është bërë me njëri tjetrin? Debate ishin shumë, ishin shumë debate atje dhe ishin të shpeshta. Kishte ofendime? Jo, jo, sidomos në periudhën e parë që ishin ajo pjesa gjenerale e vjetër, ata ta impononin respektin. Bile shumë na ne që ishin që si me temperament të zjarrtë, ku hy edhe unë aty, pashtat se tani dukem si urtë, se jam u plakë, por kam qenë në ata rebelët, ata ta impononin dhe qëtësin në debat. Edhe përfitojnë shumë në debatet e tyre. Aty bëshim mabete debate politike, po dhe filozofike dhe letrare. Edhe kishë që adjojnë, që mësojnë për tyre. A bërnin me kulpa këta njerës në burg? Këta ishin njerëzit të cilët nuk kishim se të bërnin me kulpa, se nuk bën asgjë kundër popullit shqiptar dhe Shqipërisë. Në këtë qëndrim, pa, në këtë lloj digniteti që ishit mes tyre njerëzve, ju nuk e eliminuat dot ridënimin tuaj. Po. Ishte një lloj pa maturie, apo ishte keqësi nga ana njerëzve që dënuan? Jo, zoti Andoni, ata kishin planet të tyre. Ata dukshin se ishin të pa stërvitur, po pak ata edhe u bën më ekspert për të ushtruar dhunë. Ata bisa njerëz nuk donin që të denin jashtë në burgu. Ata donin me birucat e shumëta. Unë kam bërë vetë 2 vjetë e 8 muaj birucë. Në një muaj, me zdimit. Që mund të qenë vdekur. Se për të vdekur që jevën ajo, se që luft me vdekin Biruca, se di që është Biruca. Biruca e në Burrel ishte kjo. Qimento, 2 gjys me 1 gjys, as atak, 2 sheqe organi o jo, këpucët të hiqte, në mes dimit, 5 metrë në zero, aty mund të vdekë. Qysh me të gjallë ku ju? Kam kaluar një 52 ftoje, aq kam kaluar, 52 ftoje, qa me të kuruara, qa të pakuruara, farë zotit të bom jashtë, pra u bëj zmeti për të në vdekur. Tani në dënim në dytë. Kam qenë 30 rebel. Edhe ku vinë, na bënin ca konferenca që ishin për të qeshur, ishin absurde, na bënin konferenca politike. Gjithë burgosit në Hobor, vinë të një delegua në Komitetë Qindrorë, në Ministrija Brendshme, dhe me ka ju për temat ndryshme. Tani, na ke futur në burë, na ke futur kotë shumica. Regjimi që i atil që le me brenda, po ishin jashtë në burë, e na vjetë tani të nasëqarosh neve se gjë aji në vendullim gje, ku ata ishin nga bim, kështu që shumica, edhe pse e mërë të vesti puna ime që i kërkot, i vetë me fitim që se në banë një 2 orë aty në ajrim, se ne veqishim 1 orë, më gjestë në mazite, ku vinë atë arjim 2 orë. E ojtë gje fitimi. Po në qanë një kërë, më falë shprejnë. Edhe unë urdrojnë dotë. Në fund atyre u hanë të kurizi vetë, sa ty debatë do banjë me ta, se së lindaj. Po u hanë të kurizi vetë ashtë kush ka dhe pyrje. I vetë me njëri që ndërje i pasojat, dhe pse e di një pasojat, ishë unë. Që të gjera, edhe ajo që ata si person mua ndërën për linin, mua ndërnuar në burk dhe 1-8 vjetë. Dhe të akuzë ati, realizacion propagandë, 4 ushtarakë dhe 2 derdi me enë aty të burgosë që ishin shqitë në kratëve. Në shumë deklaratët të disa nga njerëzve të dënuar, Sigurdon. Nuk janë mëshiruar fare njerëzit që i kanë spionuar në burg. Juve, qëfar qëndrimi keni mbajtur me njerëzit që ju kanë spionuar dhe që ju kanë bërë jetën e vështirë në burg? Do t'ishte, si thua, shqilje foshnjarake. Për mua dhe për këtë dona neve, që t'u ahit një fajnë atyre që u thyën dhe që janë për të mëshirua dhe ata vetë që ata se rezistuan dotë. Për nësë të futja ju në burë, të dronja jo, në dronja regjimin komunistë. Hidhemi shumë vite më pas. Shqipëria e ka nisur 3 herë luftën për hapjen e dosjeve. Zoti Rama beson që me institucionin e ri që ka ngritur, paka shumë e ka përfshirë në një loj institucionalizimi, pjesën e zbardhjes së të kaluarës. Jeni i mendimit se autoriteti hapjes dosjeve është duke kryer misionin e vetë?
Ata persona që janë aty personalisht unë i njoh, vënë se sa kanë mundësi ta bëjnë atë që duhet bërë. Unë e quaj që miru bëj ajo që themelua institucion, vile unë vetëm mora dosjen time atje, dua aty një 22 që kanë raportuar, dua sa gjë të tjera, por janë zhdukur një pjesë e madhe dosjeve të. Publiku është shumë interesuar për një fenomen që po ndodh sidomos në vitet e fundit. Njerëzit të cilët kanë qenë pjesë e bllokut dhe kanë vuajtur një lloj persekutimi dhe kanë vuajtur dhe persekutimi, tashi në shumë momente bëjnë protagonistët e një lloj disidencë në Shqipëri. A nuk është një paradoks i madh ky mendimin tuaj? Po tani ku është më? Nuk mund t'ja mohosh kujt morë zoti Andoni që të shfaqë mendimet e tij. Në qoftë se kanë një pretendim si të zotrote që ata duan të hiqen si protagonistë, edhe pse kanë qenë pak a shumë pjesë në mos vendimmarrëse në komunizëm, po i përqisin asaj kategorie, këta se kanë vërtet të drejtë morale. Pse se kanë? Po se kanë zotëri sepse ata nuk e ngritën zërin që në 24-ën kur filluan ato 25-ën filluan ato gjyqet ku u masakruan njerëzit, por e ngritën zërin kur ata vetë u cënuan ose prindët e tyre pasaj ranë në burg. Kështu që është një çik jo aq e besueshme. Ka pasur realisht pak njerëz, siç më that për popullatat e disa zonave që ishin miqësor. Ka pasur edhe në pjesën e burgut ose të internimit njerëz që kanë qenë miqësor me ju. Kam pasur do të andoni dhe unë kam të, si thua, detyrim më moral, edhe pse mund mos jenë gjallë, ta përmend këtë, por kanë qenë me detyra shumë të, më thënë, të thjeshta, që nuk lostin në i rol të math. Për shumë dhe ata që ishin kryesor, operativ, komandant burgjesh, komisar, edhe oficer kryesor, ishin gjahil, të zgjedhë me kontramisri. Po në gardianët, edhe pse aty kalonin në sitë, qishë në një që me të vërtetë qishë të fytyrë njërzore. E njën ata ishte Hasan Leshi nga Bureli, që ishe vrar një vllati në Kosovë. Bërni dot një ndarje të gjërave që keni shkruajtur? Tani, unë në burkë kam pas bërë një... Më shumë kam përthyër, do t'ja doni, por nuk me i lanë. Në mua ka tërë të fshinë të njëre të fshinë të ganët të i hodhë në vojtore, më falë shprejnë. Pa ta bërë një dy të regjime atje. Po, mi gjitha më vjen keqë që pa ta përthyër disa sonete nga Petrarka, nga Karduqi dhe nga Dante dhe nga Manzoni, që nuk i lanë. Do ishë bërë një vëllim i vogël me përkthime, edhe përkthime si bënë në burg me tre durimin, si ato që ndizme atyre vajzave që presin të martohen, e s'martohen kur, po i lenë se pete ato pajat. Por unë shpëtova vetëm një gje. Shpëtova poemën satirike kundër komunistëve Epopeja e Kakalecëve. Atë shpëtova halë kujtesë time, se e mbajta mend, edhe botova jashtë. Këto kote fundit, si e përmend ju vetë, unë bëj sonete, i kam qef shumë sonetin, kam bërë një novelë. Është gjinit më të vështirë. Është e vështirë shumë, është shumë e sofistikuar, është shumë... Duket arkaike, po shumë e sofistikuar. Jo, po s'ka, në formë s'ka arkaizm, ka vetëm pa zotësi për ta bërë. Se është një lloj që thua që është arkaikë Strausi. Pse ka kaq të vështirë pushteti sotëm që të edukoj këtë të rinë dhe të sjelli persekucionin komunist? Se vetëm ka dashur. Tani, neve themi shumë herë që një pjesë e popullatës shqiptare në kohën e komunizmit u dëmtua. U dëmtua nuk kam parasysh anë materiale, sa jo u bë për gjithë, por pati degradim edhe në karakter, edhe mentalitet, edhe në moral. Sepse komunizmi njëna më të mëdhat dëme që i bërë ju Kiprisë tonë dhe popullit tonë, është se deformoj njeriu, a ju që i quante njeriu i ri. Njeriu i ri është a ju që shumë sot me gjithë babaj djalin, djali baban. Po që e bërje? Po a e pare punës njerë e bërë i fshatarin tonë të ndershëm. Të ndershëm, që unë e majmë ishe i vogële majmënd, e bërë i hajdut, në keqës, në kopërti, bovdiste. Që shumë që është bërë gjithë kjo krim, themi e bërë i demokracia. Jo, zotëri, kjo është pasojë e komunizmit, është një riu i ri që bërë i e verorëtë. Qëfar do të donit përnit më shumë kohën tonë? Do të donja që sa të kemë fuqi dhe sa të kemë jetë nga zoti, të kemë frëmëzim që të shruaj. Dhe një pyetje të fundit, si është një ditë juaj e zakonshme? Unë lexoj me që më pyetë, lexoj vazhdimisht, shruaj kur kam në një, në një ngathmon në një, edhe ri me misë kur vinë aty, e më dinë ku jam dhe vinë ri me ta. Kjo është. Ju faleminderit. Faleminderit unë, ju Zotë Andoni. Faleminderit. Faleminderit. Ja dhe të shkoj penës. Kur dili u erë, në agim të avenerit, e jetë avare mund fjetë perit,
pre Ftomës, pre Urisë, pre Zinxhirit, në anthin e kërbaqit kapterit e të hafijes Judës i vampirit, ku gjendesha pambrojtje midis tmerit, e mendja ish në pragun e delirit, dhe shpena më dha forcë t'i bëj balferit. S'me la të baltë, në atë burkë mizor me pen e sfidova tiranin, midis betonit akull në dhjetor, sa mbyll të eroja e kusht me drynë qelinë, në atë vartë të gjallësh, unë me lapë të dorë i thurinja komunizmi të lëndinë. Thank you.